Jem t'i një guk ta Francesht ka pak. A që janë ka flasë dhe lëndesht, tash se jem qupi qumi, s'po këtëzëm e që të tyren, se e dini. Këtë dhe me që këtëzëm një pomi shumë bukur, edhe o dini këti nëllë më rëdëriti se në bërë në kohërë, bërë. A pëdo në blitz? Blitz? Hektesen. Hektesen, bop. Bop tha hektesen, bop tha he. Se hina në livalë. Hina në livalë tash. Nau kaj tezja. E doja. Kem qëllu një kushë shëtë mollën, është e një të e mollë. Da ujtë ka oshkel? Mos janë nëllë. Përdete. Hey, this is my name. Kam në doshtë mëne që të dhe një sot? Trek bëjë që. 25 minutë, më shumë vjetë. Ja, zë bësej së ka jetë s'ka dhe. Yeah. Shalla dhe lëkë. Timi, timi. I molli që gollë. Timi, i molli që kushë të e bokët. Në në lesë muzikë pak se të keni bo nërvës. Se me një vërë qëmë, jole. Ollë është të një o kanë të pak timi. Aja. Që e kemë këtë gjemoni këtë prapa. Që e baja, kuta. Amo katastrofë. Që e për njështë njëri. Që e që ka buja themë, zotë i qofë. Je mund që të me voni pauzë shkërt me pika një kafe me gjemë të liqës me këtë kolegë të liqët të bandashën e së të njëve papa. Në më asë e kitë 7 days, a din? 7 days. 7 days, po të qësë. Në ju di, në ju përmaj zonë 7 days tinga. Gjike kam me dojnë një tukë zë. A haj vejta. Hey, say hi bro. Wait. Da, Juri, të përmaj gëllë më kujtë së me vërë. Kjema ato atje. Black Boys is best love. Pardon. Pardon. We want something to eat before we go to Kosovo. My rezek mi mahalles. Don't be lupi me flex. Tas ne sve mo vërta. Yes. Uj, jo ma ata u. What the fuck is he with the table? Ti tani tot. Torto. Jo, jo. Hello, Dazzy fans. I love you. I'm also a fan of you. I want to swim, but I have no water. Hey, do you want to subscribe to me? Subscribe to the channel of Davi. Thank you. Bye-bye. I have a munch on the top. Well, jongen. Hey, how are you? Yeah, I'm with Jordi. Jordi, big Jordi. And you? Kaj jaj da? A, ne mat, kam da njës. Po ma bënja shti, ne? Po mnejse më shkash ka. 50 cent që t'jam bol. Për sërë mja hish? Ma të shkash si ka, ua. 3 er. 3 er, sërë fitojnë? 50 er. 50 er, hajdi ordi. Oje? Ja, ma jeli të rekishe u ma të atë ka denga të vidovësë. Hej, do mu, do mu. Pak pulle. Hej, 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 Hajde. Oh, what the fuck, Kao, eh? Take care. What the fuck, Kao, eh? Wait! Nee, Mo, Kadoje. Oh, I got the Mio. Jordi, come. Oh, oh, come, oh, Hajde. One. Hajde, Jordi. Fuck, man. Mio. Exciting you, mate. You can't call on your phone. My little drink of a show, what? Yeah, I'm not sure. Yeah, I'm not sure. Kështë të shkë të nëve. Po që më bëndë. Që e s'ka bë një e i bëmë? Martue, avidiali par martue, që të pine me Shqim ka të qajnë tash Jonë s'ku razëm bejta i dy Jeta kështë s'ku një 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 ma të shqipë Vitu në të shqipë Në gjellë i shqipam Lidhë në bëndë të tim në kate tuaj Kam barë kërë nga kërë drëmë Në zdi vokatës mora Në të bu
czytam jej błądy, nie tłumaczy się na tyli, że w roku się spytam, bo wyrzucę dziam, daj się szybko, bo chłopie popkam dziury, ty lecham za uszy, prawo do jędzy, proszę me! Amigranty, futurota, amigranty, te pełniści, i na prawdziwe w luku, na prawdziwe szkole. Nie wiem, czy dziecki pak, już olas na tym kamera. Bo nie narożę się kamery i lewe spieca. Czy bądź? Skąd hip kurd to wieś, peprowej. To jest ponie. Hej! Nic here! A jest mój. Mos na mielni! Mos na mielni! Mos na mielni! Vespja bujmë edhe këto, kështu!
E ti si kjo. Dan, edhe në fund e dinti. Ej, që në bënja ta? Bismillahirrahmanirrahim. Mos më mjell, mos më mjell. Po doj si është zolli mirë.